Reagon policia pas dy ditësh. Enea nuk ura, kishte ankth, i dham diazepan. Policia e shtetit ka reaguar pas 2 ditësh pas vdekjes së Enea Ftojt në komisariatin e policisë së Korçës. Zyrtarisht, policia mohon të jetë ushtruar dhunë ndaj të ndjerit. Në deklaratën e policisë thuhet se reagimi vjen lidhur me lajmin e publikuar ku ngrihen dyshime për humbjen e jetës së një tëriu të shoqëruar në komisariatin e policisë në Korçë. Në fakt, akuza është bërë nga familjarët e viktimës, të cilët në morg filmuan dhe shenjat mavi në shumë pjesë të trupit të tij. Sipas policisë, Enea Ftojt ishte kapur në flagrant, ndërsa kishte vjedhur varsen e një 60 vjeçareje dhe ishte shoqëruar në polici. Nga kamerat e sigurisë vjet re se veprimet e tyre janë kryer me korrektësi të plot, thuhet nga policia. Gjatë qëndrimit në dhomat e sigurisë këtij shtetasi për 2 ditë, i është dhënë ndihmë mjekësore nga një ndihmës mjek nëpërmjet medikamentit diazepan. Pasi kishte shfaqur shenja ankthi dhe në orën 8 të mëngjesit të 17 majit u gjeti vdekur në qeli. Policia sqaron se nga kqyrja jashtë me trupit të viktimës në morgun e spitalit Korçë nuk janë konstatuar shenja të përdorimit të dhunës. Ky konstatim jepet ndërsa ende nuk ka dal akti mjeko-ligjor që përcakton dhe shkakun e vdekjes.